E drejt, kënaqësi të kem studio. Gjithmonë kemi komunikuar dhe ti je personi që merresh me gjithçka që nuk duket, edhe pse Elvisi është personi presidenti, sekretari përgjithshëm, ka shumë detyra. Por nuk e di si ka ndryshuar Federata Skive nga epoka para larës në pas lara. Ti jemi realist, ka ndryshuar shumë. Është një pyetje shumë e vënd, sepse ne jemi futur tashmë në një dimension tjetër. Në që se shikon listat e vëndeve që marim pjesë në kupën e botës, si për femra, shu për meshkuj, vëndet nga Balkani janë me gishtat e dorës, përveç Slovenisë, Kroacisë, Bulgarisë, besoj që jemi të vetmit. Dhe kjo ishte një eksperiencë e zakonshme dhe për ne, e para për të mësuar të gjithë procedurat, si funksiononte, që nga regjistrimi, që nga akreditimi, që nga përqasja që nga lajmet është... Juriti dhe ju, prezenca larës juriti ju qonë një tjetër nivel. Është një nivel tjetër edhe nga profesionalizmi edhe nga çdo gjë. Përveç satisfakcionit që ti jep Kupa e Botës, është çdo javë të jesh midis më të mirëve. Në një cep të botës? Po, eksakt. Është një dimension tjetër. Falenderojm Larën dhe maman e saj Danielën që zgjodhën Shqipërinë dhe ne tham gjithmonë falenderojm Elvis Toçin që e bëri të mundur dhe gjithë Federatën e Skive, dhe pse zoti Toçi është presidenti, është puna e gjithë juaj që Lara është nën flamurin ku gjezi sot. Është ambasadorja më e mirë shqiptare sot për sot. Për para ekranit të shtunën dhe të dielën është një publik 50-60 milion teleshikusish nga Amerika, nga Italia, nga Austria, nga Zvicra, nga Gjermania, që janë të ngullur para televizioreve sportive. E drejt, duhet të pyes, tashmë si personi që merresh me gjithçka që ka të bëjë me skit, edhe një shumë mirë terrenin e të rinjve. Ka ndikuar Lara që ky sport jetë një jetë në Shqipëri, nuk kurse kemi tradit për të realist, a ka pasur ndikim Lara edhe të këtë rindë? Mund të themi këtë? Pa tjetër, duhet parë nga dy këndvështrime. Për të afruar të rindë dhe këtë sport, kjo është? E para, duhet parë nga dy këndvështrime. Këndvështrimi parë janë të rindë emigrantë që jetojnë jashtë shtetit. Ka shumë familje shqiptarës që i kanë fëmijët e tyre të apasionuar me skit dhe afrimi Larës ka qenë një trumbetim mjaft i madh për të gjitha ata të rinjë apo dhe fëmijë që t'i afrohen Federatës Shqiptare të Skive. Kemi një vajzë mjaft të vogël, 14 vjeçare, që është ndër më të mirat në Kanada, Lizën e vogël, edhe ajo është apasionuar, por me atë trumbetim që i ka dhënë Skive e Lara, ka bërë që të kemi mjaft kontakte të reja nga prindër, nga fëmijë, nga të rinjë, për t'ju afruar Federatës. Gjithashtu, në aspektin e dytë, brenda Shqipërisë, sporti i Skive janë pjekur disa kushte, se po flasim që jemi në 2024, shqiptarët kanë disa të ardhura më mirë. Duhet dhe në është një sport shumë i shtrejnë? është sport i shtrejnë. Sa kushton, le themi, një veshje komplete një skiatori për të bërë ski? Minimalisht? Minimalisht, një veshje normale për të bërë ski është... Nuk po flasim ato që garojnë Lara. Jo, ato janë tjetër nivel. Po flasim, nuk mund të ishë, duke filluar nga ski, duke filluar nga këpucët e skive, nga gjupi, nga pantalonat, nga bluzat termike, nga kokoria, nga syzet, nuk mund të futesh pa 1500-2000 euro. Pra, për njësur të duen 2000 euro. Pa tjetër, pa tjetër. Është një sport i shenë. Dhe në Shqipëri, për fatin e keq, nuk kemi pasur tradit, por të është më kjo, nuk kemi pista. Është një pista modeste për amatorët në dardhë, ne duhet falenderojmë dhe familjen Tasho që janë aqë punëtor dhe mbajnë atë biznes familjar me mishe me shpirt. Kemi ndimuar edhe pistën e Pukës, zotin përparim Laçi për të ngritur një teleferik të vogër dhe për të bërë një pistë modeste. Është bërë në Pukë? Është bërë, por ngroja globale dhe ndryshimet klimaterike kanë bërë që në Pukë mos ketë rreshje bore. Është çuditshme, kurse kur mendon për Pukën, mendon që ka rreshje bore, po është klima... Duhet bore, se mund bje bore 2-3 ditë, po duhet bore me fillë për të bërë ski. Po, nga ngroja globale ka bërë që Puka mos ketë rreshje të mjaftushme për të pasur aktivitet skish. Oke, atëri duke ndalu tek gara sot me Slovakia, çfarë specifika është ka? Kjo garë, nëse mund të analizojmë garën dhe pritshmëritë për Larën. Në leshimin e parë kemi një Mikaela Shifrin që është e pa kapshme, ka një distancë të zakonshme. S'kemi çfarë të themi.
Po, gara filloi që dje me një ogur jo shumë të mirë për favoritën vëndase, për Petra Vlovën, kur ishin bledur rreth 40.000 slovak për të ndjekur, ajo u rrëdzua dhe ka kaputur ligamentin, ajo ishte favorite për garën e sot me në slalom, në shpinë e saj, në shpinë e saj dhe është një specialiste slalomit. Kështu që duke që një shifrin e pak kapshme, kemi nga vëndi dytë dhe tutje kemi janë të hapur, një pistë për gjitha, për gjitha favoritet. Edhe Lara ne presim që nga vëndi 19 që ishte në lëshimin e par, ne shpresojmë minimalisht një top 15 për sëri. Ta për sërisi, ato ta konsolidoj këtë top 15-ën. Po në renditjen, botërore Lara, sa shkallë ka njitur në të moment? Lara aktualisht në renditjen e përgjithshme të disiplinës e gjigandit është në vëndin e 23, kurse në renditjen e përgjithshme në disiplinën e slalomit është në vëndin e 30. Me, kush është, kush është do më thënë Lara? Këka specialitet Lara? Më shumë, të themi që ku ndihet në habitatin e vetë? Lara pikën e fortë ka pasur gjithmonë në gjigandin, në slalomin gjigand, në slalom ka qenë për herë disfavorizuar sepse ajo nisej nga vendet e fundit 50-ta, 60-ta dhe për të shkuar në për të kapur top 30 në lëshimin e parë është zakonisht shumë e vështirë. Kjo ka qenë gara e parë e Larës që është nisur nga top 30-ta në disiplinën e slalomit. Ajo nisej 26-ta dhe ka rikuperuar 6 vende në 7 vende në vendin e 19 në lëshimin e parë. Por duhet të thënë që vjen nga një dëmtim në shkurt dhe Lara nuk ka bërë as pak disiplinat e shpejtësisë si që është super gigandi apo downhilli për të qënë pak të kujdesshëm sepse janë disiplina me shumë risk. Duhet pyetje pak për aspektin personal të Larës e të nënës saj. Si janë komunikime ju? Çfarë njerëzish janë? Duke qenë se edhe ajo është një kampione e madhe e skive. Është një sport individual, një sport sakrificash dhe duke qenë një ekip i vogël dhe ekip solid, ne jemi në kontakt të vazhdueshëm. Ata janë çdo javë në një vend të ri dhe dashur pa dashur thjesht edhe për nga ana e procedurave, akomodimit, jemi jo çdo ditë, po jemi gjithmonë telefon. Jemi gjithmonë në kontakt me ta, edhe me menaxherin e Larës, edhe me Alessandrin që është babai dhe treneri, edhe me përgatitësin e skive, me fizioterapistin e Larës, pra është një grup shumë solid, është një familje. Jo, unë mbaj mend vitin e parë që shqiptarët vendoseshin përpara ekranit, përpara ski, mbaj mend ka qenë Alberto Tomba. Skiator i famshëm italian dhe tashmë kam përshtypjen do të them një që për herë dytë, ta përmendoj, herë dytë që shqiptarët ulen përpara ski është tashmë me Lara Kulturën. Është vërtet dhe do të themi kohëçi. Tomba është e gjithë, është jemi rritur me Alberto Tomba, është i brezit ton paktën. Dhe do të themi, një koincidencë shumë të bukur, Lara ka po të njëjtin përgatitës skish që ka pasur dhe Alberto Tomba. Okay. Po, në këtë sport është shumë e rëndësishme përgatitja e skive, se një grad më pak apo një grad më shumë prehja e skive të bën që të humbësh pra, çfarë bën ky personi me çfarë merret? Pra ky merret me përgatitjen e skive. Si përgatitjen? Pra duke limuar duke i prerë në këndin e duhur tehet e skive që kur të kenë kontaktin me dëborën, të jenë kushte perfekte. Ba kjo ka të bëjë shumë, kjo ka të bëjë mund të humbësh sekonda të vlefshme. Është si një makinë Formula 1 që ka lyrë me gomat e gabuara, nuk ka marrë goma shiu, por ka marrë goma për teren të thatë, themi atë ditë shi. Okay. Përgatitësi skive është një nga elementet më kryesor në top 15. Për të bërë atë diferencën e madhe që çdo 10 sekondit është e rëndësishme dhe përgatitësi skive është jashtëzakonshëm. E drejtë, dhe në fund dua të pyes çfarë garash kemi në vijim përveç sot që jemi në Slovaki, si është kalendari? Ku do shohim Larën në javën e vijim? Lara do jetë në Krom Plaz në Itali, në një nga
pistat e saj të preferuar në Gigant, më pas është në kampionatin botëror të rinve, ku ne shpresojmë që Larat na sjellë një medalje botërore, ashtu siç ndodhi vjet në Sant Anton, ku ajo fitoi medaljen. Ku zhvillohet kampionati të rinve? Në Francë. Okej. Okay. Ai do jetë nga 31 janari deri në 3 shkurt. Lara ka një kalendar shumë të ngjeshur, ajo mbaron në Kron Plus me datën 30 dhe pastaj shkon direkt në Francë, ku shpresojmë të sjellim medaljen botërore. Shpresojmë. Po si është konkurenca me së rinjve? Okej, okay, Lara ne padyshim jemi të bindur që Lara do marrë medalje, por si është konkurenca me së rinjve? Ka mjaft konkurrencë. Pra kush janë konkurrentët direkt Lara? Nëse në kampionatin botëror e dim kush është, i dim emrat, po tek të rinjt është Kroatia Ljutić që sot është e dyta, dhe ajo është 2 vite më e madhe se Lara, po akoma konkuron tek kategoria të rinjve, se është 19 vjeç, por kemi shtete si Zvicër, Austria, që vinë me një bagazh skiator të jashtëzakonshëm, që prodhojnë, që se do të bëjë një paralelizëm me futbollin, janë si Brazili, apo Argentina, që i kanë dhe kushtet, i kanë edhe financat mbi gjitha, i kanë dhe mbështetjen për të pasur ski në vendet e tyre, kështu që uroj, po të lutem ty ta bësh një apel se gjithmonë me Elvisin e bëjmë të apelin për pistat e skive, ka ardhur koha që të investojmë apo jo? Po, është koha që kur flasim për borën mos flasim vetëm për rrugë të bllokuara në qafan apo në rrugë. Do lidhem pas pak me kolegët tanë që janë tërë. Eksakt, po kur flasim për ata 10 milion turistat, flasim pak edhe për disa qindra mijëra turista që na vinë për sportin e skive, për rezortet e skive në Shqipëri. Shpresojmë që në të ardhmen të kemi turista që vinë për rezortet e skive, të kemi shqiptarë që bëjnë ski brenda rezorteve shqiptare. Duket e largët, po me vullnet, me bashkëpunim të gjithë palëve, është arritshme. Atë Gjuglinin, shumë faleminderit. Kënaqësi të kishe në studio, të uroj punë të mbarë dhe shumë suksese për Federatën e Skive në Shqipëri, e padyshim me Larën, që është diamanti në kurorën tonë. Faleminderit shumë, të uroj punë të mbarë.